الدنيا هي في يديه الدنيا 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 لمن هي في يديه الدنيا بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلنرويم الله تبارك وتعالى إدرقوهم صلوات والسلام متى داشر رتون محمد عليه السلام. تندروا الوزر دموترا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فتاكوهمي ناميسيون الديت الصادت مبروسين البازيت مراض ذن أسينس صد do ta përmbyllim këtë cikël të porosive në kuadër të projektit ton mos o piklo busqesh jetës. Porosia finale e këtyre 50 porosive titulot triumfi ytë më i madhi është ta fitosh dashurin e Allahut të varë këvatara. Gjdo njëri prej neve ka dëshirë të triumfon, të del fitimtar, të del i pari. Dije ti ndëruar vla dhe ti ndëruar motër se triumfi më i madh i njeriut në këtë botë dhe në botën tjetër është nëse ne arrim me e fitu dashurin e Allahut. Allahu na i mbush zemrat tona me dashurin ndaj tij, ja Rabbi. Ai cili e ka gjetur Allahun dhe ndijet fitimtar me Allahun, atëherë çfarë i mungon atij njeriu? Në të kundërtën, ai cili e ka humbur Allahun, ajo zemër e cila e ka humbur Allahun, ajo ka humbur çdo gjë dhe nuk posedon asgjë. Andaj dije se nëse triumfon në fitoren tënde, në betejat e tua, nëse fiton në luftën tënde dhe ke arrit të triumfosh dhe ta fiton dashurinë e Allahut, ti je njeriu më triumfues dhe njeriu më fitimtar në të dy botët, në botë, në dunjo dhe në ahiret, insha Allahu Teala. Të ndëruar, dëgjojni këtë hadith të cilin e transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu, i cili është hadith kudsi, thët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allahu Teala qal, Allahu i madhrishëm thët, man ada li walijen faqad adhentuhu bil harbi. Allahu fuqiplot thët, kush ma armitson mua të dashurin tim, besimtarin, un ati i kam shpall luft. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in uhibba ilayya mimma iftaradtu 'alayhi. Fat Allahu fuqiplot. Robi nuk provon të afrohet tek une me ndonjë formë më të mirë se sa me obligimet farzet që un ja kam obliguar atina. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Fat Robi vazhdon të më afrohet mua pas përfundimit farzeve me ibadete na file vullnetare, hatta u hibbehu. Vazhdon robi të afrohet të kallahu me përkushtim vullnetar, deri sa e arin dashurin e Allahut. E tash Allah thot, e kur aj e arin dashurin time, unë bëhem dëgjimi me të cilin aj dëgjan, bëhem shqyqimi i ti me të cilin aj sheh, bëhem dora e ti me të cilin aj prek, bëhem këmbë e ti me të cilin aj hapran, o inse eleni atajtu, çfar do që kërkon nga unë i dhuroj ati. Nëse kërkon mbrojtjen time, unë e mbroj atë. Do të thotë, njeriu arrin deri në këtë gjendje, saqë kur dëgjon vetëm gjërat të cilat e bëjnë Allahun të kënaqur. Kur shiqon vetëm gjërat të cilat e afrojnë robin të Allahut. Kur bën veprime praktike me dorën e tij, me këmbën e tij, çfarëdo që bën, veprimet e tij e afrojnë të Allahut Dhul Xhelal. Derisa arrin deri në atë gjendje, çfarëdo që kërkon nga Allahu, Allahu i dhuron. Kur e kërkon mbrojtjen e Allahut, Allahu e mbron, se është i dashuri i tij. Dhe që një të ndruar vëzër dhe motra hadithin e dytë të cilin po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të dy hadithet, edhe hadithi i parë edhe hadithi i dytë janë hadithe të vërteta të cilat e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Thot pejgamberi alaihi wasallam, idha ahabba Allahu ta'ala al-'abda nada Jibril, inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan fa ahbibhu. Kur Allahu dhul jalal e don
një njëri, Allahu Teala e thirë thret dhe i thot Gjibrilit, Allahu te baraka wa taala e po e don Filonin duje, e don Gjibrili këtë njeri. Pastaj Gjibrili thret dhe i thot banorve të qelit, Allahu po e don Filonin dujeni, edhe banorët e qelit respektivisht me leqet e dojnë këtë njeri. Thumma ju dhau lehul kabulu fil ardi, me pas dashuria e banorve të qelit që e dojnë këtë njeri zbret në tokë. Dhe Allahu të barëk u atala, këtë dashuri që Allahu e dënë këtë njëri, me leku Gjibril dhe me leqet në përgjësi, Allahu e konvertën për këtë njëri dhe i e prezencë dhe prani të fëqeshme dhe në tokë. Dhe këtë njëri bët i pranishëm, bët i dashur nga njerëzit në botën dhe në mesin ku jeton. Andaj, të gjitha ta cilët dëshirojnë të kenë prezencë dhe prani të fëqeshme në tokë, në vendin ku jetojnë, në rrethin ku jetojnë, pikës pari duhet të fitojnë dashurinë Allahu të baraka wa taala, pastaj dashurinë banorëve të qelit, pastaj ajo automatikisht konvertohet në një prezencë dhe në një prani shumë të fuqishme në tokë që Allahu i bën robit të tij. Dietarët islam kanë folur edhe për shkaqet apo për rrugët të cilat i mundsojnë robit me e fitu dashurin ndaj Allahu të baraka wa taala. Njëri prej atyre që ka bërë këtë më zbukuri, i cili është te i masë i shkathët, pa dëshim është Ibn al-Qayyim rahimahullah, i cili përmend shkaqet të cilat determinojnë dashurin e Allahut të baraka wa taala dhe obligojnë dashurin e Allahut ndaj robit. Ibn al-Qayyim përmend 10 shkaqe ku ne do t'i përmendim kalimthi. Shkaku i parë i cili determinon dashurin e Allahut për robin është leximi i Kur'anit, meditimi i Kur'anit, kuptimi i drejt i kuptimeve të Kur'anit dhe respektimi i atyre kuptimeve të Kur'anit. Shkaku i dytë është afrimi tek Allahu me ibadete nafile, me ibadete vullnetare pasi të kryhen farzet. Ngase ibadetet nafile janë prej ibadetet nafile janë prej shkaqeve më të rëndësishme që e lidhin krijesën me krijuesin, të dashurin me të dashurin e ti, respektivisht robin me Allahun të baraka wa ta'ala. Shkaku i tretë është përmendja Allahut dhikri në çdo gjendje. Përmendja Allahut me gjuhë, me zemër dhe me vepra të mira. Shkaku i katërt është kur robi i jep përparësi dashurisë ndaj Allahut para dashurisë së tij ndaj epshit. Shkaku i katërt është kur robi e favorizon, i jep përparësi dashurisë ndaj Allahut para dashurisë ndaj epshit të tij. Shkaku i pestë është kur robi me zemrën e tij bindshëm dhe seriozisht i kupton dhe i shiqon emrat e bukur të Allahut të barekuhu teala, mediton rreth atributeve të përsosura të Allahut dhul xhelal, i kupton ato dhe bën përpjekje me e pa ndikimin e drejt për drejt dhe të direkt të emrave të bukur të Allahut dhe të atributeve të tij në botën ku ai jeton. Shkaku i gjashtë është kur robi vazhdimisht i përjeton begatit dhe dhuntit që Allahu e ka begatu robin e ti, qofshin ato begatit të dukshme apo të pa dukshme. Ska dyshim se kur robi vazhdimisht ne të gjithi kemi në dispozicion begatit dhe dhuntit që Allahu na ka begatu. Mirë po, të pak të jonë ata që e përjetojnë knatsin dhe e përjetojnë duke i shfrytzu begatit, sa Allahu të baraka teala është begatuesi më i madh dhe për ato shprehin falënderim dhe mirënjohje ndaj Allahut dhul xhelal. Shkaku i shtatë është i cili determinon dashurinë e Allahut ndaj robit është kur robi e përul dhe e thën zemrën e tij para Allahut të baraka teala. Është zemër thyr, është zemër varfër, me plot përkushtim, me plot devotshmëri para Allahut të baraka wa taala. Shkaku i tetë është kur robi vetmohet në kohën kur Allahu të baraka wa taala zbret prej arshit të tij në qiellin e kësaj dunjaje, e cila është një e treta e fundit e natës, dhe robi vetmohet me Allahun të baraka wa taala duke tregu përkushtimin dhe angazhimin e tij maksimal në adhurim ndaj Allahut dhul xhelal. Dhe në momente të tilla robi përjeton ekstaza të jashtëzakonshme të adhurimit, të cilat ekstaza dhe knatësi
i ofron vetmia me Allahun të baraka wa ta'ala, kur ai qëndron në vetmi, në një të tretën e fundit të natës, kur të gjithë njerëzit janë në gjumë, edhe ai i vetmuar me Allahun të baraka wa ta'ala, ndihet i gëzuar, kënaqet në shoqërim me krijusin Allahun të baraka wa ta'ala. Shkaku ish i nëndë, i cili determinon dashurinë e Allahut për robin, është pa dyshim shoqërimi me njerëzit e mirë, me njerëzit e devotshëm, me njerëzit e sinqertë, dhe shkaku i dhjetë dhe i fundit është largimi prej çdo gjëje e cila e largon zemrën prej Allahut dhul xhelal. Robi duhet t'i shmanget dhe duhet t'i praktikisë, gjitha ato rrugë, gjitha ato gjendje që munden zemrën e robit me e largu prej Allahut të baraka wa ta'ala. Këto janë ato 10 shkaqe të cilat i ka numru Ibnul Qayyim rahimahullah dhe pastaj i ka spjegu dhe i ka zbërthy në formën më të mirë si kur din aj, ne i përmendem vetëm kalimthi dhe lutja jo në fundit është që Allahu dhul gjelal të pranojnë nga ne këtë vepër modeste që kemi bo, që të kemi dobi plot këto 50 emisione që kemi qenë me porosi të përbashta, të kemi dobi në dunja dhe në ahiret, dhe të kemi prej atyre njerëzve që do të triumfojnë në këtë dunja dhe do të triumfojnë në botën tjetër me dashurinë ndaj Allahut të barek wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.